16 nëntor, kur jam në ankth. Duke hedhur gjithë merakun tuaj mbi të, sepse ai kujdeset për ju. E pare Pjetrit 5:7. Për çdo mëkat që tu ndohesh ta bësh dhe për çdo formë mosbesimi që të kap në befasi dhe të shkakton ankth, ka një premtim të përshtatshëm. Për shembull, kur jam i shqetësuar se jam i sëmur, e luftoj mosbesimin me premtimin. Të shumta janë vuajtjet e njeriu të drejtë, por Zoti e çliron nga të gjitha. Psalmi 34:19. Kështu, duke u dridhur e përqafoj premtimin që thot: shtrëngimi prodhon durimin, durimi përvojën dhe përvoja shpresën. Por shpresa nuk turpëron, sepse dashuria e Perëndis është derdhur në zemrat tona me anë të frymës së shenjtë që na është dhënë. Romakëve 5:3-5. Kur jam i shqetësuar nga plagja, e luftoj mosbesimin me premtimin që thot: deri në pleqërinë tuaj, unë do të mbetem po ai, unë do t'ju mbaj derisa të thinjeni. Isaia 46:4. Kur jam në ankth nga vdekja, e luftoj mosbesimin me premtimin që thot: sepse asnjë nga ne nuk jeton për veten e tij, dhe askush nuk vdes për veten e tij. Sepse edhe nëse jetojmë për Zotin, edhe nëse vdesim për Zotin. Pra, edhe nëse jetojmë ose vdesim, të Zotit jemi. Sepse për këtë edhe vdiq Krishti dhe u ringjallë u kthye në jetë, që të zotëroj edhe mbi të vdekurit, edhe mbi të gjallët. Romakëve 14:7-9. Kur jam në ankth se mund të përjetoj lundërthyerje në besim dhe të largohem nga Perëndia, e luftoj mosbesimin me premtimet që thonë: ai që nisi një vepër të mirë në ju, do ta përfundoj deri në ditën e Jezu Krishtit. Filipianëve 1:6. Dhe prandaj edhe mund të shpëtoj plotësisht ata që me anë të tij i afrohen Perëndis, sepse gjithmonë rron që të ndërmjetësoj për ta. Hebrejve 7:25. Prandaj, le të luftojmë me mosbesimin ton, jo me njerëzit e tjerë. Mosbesimi i premtimeve të Perëndis është rrënja e ankthit ton, e cila vetë është rrënja e shumë mëkateve të tjera. Pra, le t'i ngulim sytë tanë në premtimet e mëdha dhe shumë të çmuara të Perëndis. Merr Biblën, kërkoj ndihmë frymës së shenjtë, ruaj premtimet në zemrën tënde dhe lufto luftën e drejtë të besimit, për të jetuar me besim në hirin e ardhshëm.